Ish deputeti e Partisë Demokratike Albana Vokshi ka reaguar më një herë pasi kryeministri bën lojra fjalësh me naftëtarët e Ballshit, duke ju dërguar selam me Twitter. Ajo ka bërë publike një video ku shfaqet vet Rama, i cili premton pagat e prapambetura naftëtarëve. Pas deklaratave në distancë me naftëtarët grevisë në Ballsh dhe përgjigjes së prerë të kryeministrit Edi Rama se nuk ka negociata pa u mbyllur më parë greva, ka reaguar ish deputeti i Partisë Demokratike Albana Vokshi. Ajo ka publikuar një video ku shfaqet vet Rama, i cili premton pagat e prapambetura të naftëtarëve. Me këta investitorë që dolën më të vendosurit dhe më seriozët për ta çuar këtë punë përpara, kushti ka qenë që ditën e parë të gjithëve njerëzve, siç e premtoi ju në takim, i duhen paguar rrogat e parametrave dhe duhen siguruar.